Objekti Prapanesh është instituti i mjekësisë ligjore në Prishtinë. Ky institut është njëri nga më të përfolur gjatë ditëve të fundit në Kosovë. Pas zhdukjes së mostrave të Astrid Deharit që kanë qenë të vendosura në këtë institut, është ngjallë një debat i madh në opinionin publik. Është vetëm një polec, pra që kujdeset për sigurinë e këtij objekti. Do të shkojmë tash të shohim deri ku do të mund të mrrim ne si qytetar në këtë rast të futemi brenda hapësirave të këtij instituti. Shkojmë vetëm. Po provojmë, po besoj dikush duhet me qenë. Do të thotë, kjo është kabina ku qëndron policia. Ora pa uzë është prej 11:30 deri në ora 12. Në këto momente që po flasim është fiksora 11:59 minuta. Do të thotë edhe 1 minutë policit potencialisht bazë asaj që po shkruaj do duhet të ishte në vendin e tij të punës. Megjithatë, ne arritëm që të futemi brenda objektit të institutit mjekësisë ligjore, dera është e hapur, po ashtu edhe dera është e hapur edhe në objektin ku qëndron policia dhe aty e ka uniforme, nuk dim se çka ka tjetër aty. Është instituti mjekësisë ligjore këtu prapa nesh, brenda janë dy zyrtarë policisë të Kosovës, cilët i pam të futen pak më herët. Do të shohim, po provojmë të shkojmë edhe pak më lart deri ku mund të arrijmë. Po presim, po më duket bashkë zyrtarin e policisë që shtuar tek qyre ku kon. A karpi pa usës. Ora është fix 12 minut, po duket shumë i përpik në orar, me gjithatë të shumë, a du të në lejoj të rrim këto. Mirë, falimderit. Qësh po kalen? A je mirë, Gentiana, Bedrio. Qësh je? Mirë, falimderit. Ku du të me marrë leje? Kam pas leje fix 12. Te institutit du të me marrë, a? E, po s'ke kërkosh, s'pat asë një polis tjetër. A vishtia? Une isha që tu pëjdu i quva një pola tjetës, nuk e me marrë. A ka një polis tjetër që mbi këqyra i vishtë në orar? Po, a? Deri në tre? Deri në tre. Tani vjen polici tjetër? Tjetër. E krejt që do bjek vesh një polici e këqyra, e mbi këqyr? Qashtë të shtë. Dy hyrje? Krejt që kështë hyrje, e që kjo hyrje. E kua e pauzës, kur e ki pauzën, të me të thotë? Na s'kem pauzë farë. Se që të përshkund? Po kem pauzë, po nuk ki pauzë, të masi s'ka kështë me të rrëtë, s'ki pauzë. E pëse kështë? Qështë të shtë. Ska dalje, vetëm që shërin e ska dalje. A ska? Mirë, shërin. E da shurhen që të dikosh, me hina i palë, gjithë që do të munal të jo, a? Pa tjetë. E që ta që s'ke këto në mujta me hi, deja tje? Po të ke mujt me hi, po a përshet si se hi. Po s'jom hi, po që edhe kësha mujt me hi? Në ku mujt me mbyllë të kredere. Po po ke qelë? Për momentin se mbyllë të kërën e të e zërtartë. A palë tjera, kështu. Gjithë që shtetit dhe të munal? Po me pas në nevoj personali me shkute veç vetë këto. Qërti dhe du me mbyllë krejta kërë. Mas pak të gjitha pikë dhe të me pas dhe...